Miq të dashur, në rubrikën e përjafshme të produkteve të cilat i lidhim me sëmundje të ndryshme, po jo vetëm me sëmundje të ndryshme, sot do të flasim për Alzheimer, një sëmundje e cila prek moshat e mëdha dhe që ka të bëjë me humbjen e kujtesës dhe shumë e shumë simptoma të tjera, por dihet që kjo është një sëmundje e cila nuk është e shërueshme, por ne kemi për detyrë që ta mbrojmë organizmin, ta mbrojmë veten tonë që ta parandalojmë, por edhe personat të cilët janë prekur janë, si thua, të lutur dhe të detyruar në një farë mënyre të përdorin një list ushqimesh specifike për këtë sëmundje. Si gjithmonë me Djola Dostin. Mirë se erdhe. Faleminderit Niki, mirë se gjej, kënaqësi. Takohemi çdo javë së bashku në vilën tonë, jo vetëm për të folur për sëmundje të ndryshme, por edhe për produkte të cilat i sjell me shumë krenari Neranzi apo e kompania Neranzi, kjo janë produkte, janë produkte të natyrës faktikisht, janë natyrale, në anën tjetër janë edhe të certifikuara bio, se edhe procesi certifikimi të është një strategji më vete dhe tregon cilësi, por në anën tjetër fatmirësisht i ofron edhe më afër nesh. Pra ky është qëllimi jon, që të krijojmë atë zinxhirin që ushqimet e tokës, ushqimet natyrale, cilësore neve kemi më afër tryezës tonë. Si thua, si kur ti përmëndim njëherë, cilat janë ato ushqimet që duhet të përdorin personat me Alzheimer? Po, pa tjetër. Dhe më pas flasim për pak për këtë sëmundje, për të sjellësin. Pa tjetër. Duke qënë se Alzheimer karakterizohet, domethënë në basë të disa hulumtimeve, karakterizohet, jo vetëm ka humbja e kujtesës, por lidhur me trurin. Truri është 66% realisht, 66.66% dyndyrë, që ka do të thotë edhe na jep një, është një loj indikatori ose tregusi, që truri ka nevojë për të marrë yndyrë të shëndetshme për të funksionuar siç duhet, domethënë për të kryer të gjitha funksionet e tij. Madje mendohet që edhe një ndër shkaqet e Alzheimerit është deficienca e vitaminave dhe mineraleve dhe për këtë arsye, ajo që duhet kemi parasysh është që të pasurojmë dietën ushqimore me produkte të cilat kanë dy veti kryesore. E para duhet të jenë produkte që kanë një densitet nutritiv të theksuar, që do të thotë janë shumë të pasura me vitamina dhe me minerale të caktuara, dhe e dyta, edhe pse realisht është shumë herë më rëndësishme, është pasurimi me yndyrna të shëndetshme, sepse realisht individet të cilët vuajnë nga kjo sëmundje duhet të bëjnë një ndryshim drastik në dietën e tyre ushqimore. Ju e thatë pak më herët, nuk është një sëmundje e shërueshme, është e vërtet, por është totalisht e parandaluashme. E parandaluashme. Po, pa tjetër. Që në simptomat e para të sëmundjes? Që në simptomat e para të sëmundjen, që kapen, po, është praktikisht kujtesa. Po, është, dhe më thënë, kur nuk mban mend emrat, ose nuk mban mend ku i ke vënë qelësat, telefonin, pastaj, normalisht, me kalimin e kohë, situata, acarohet më shumë. Megjithatë, sigurisht është mjeku ai që e përcakton, nuk mund të bëjë një përcaktim të tillë aq më tepër nga një studio live. Dhe disa nga produktet të cilat ne i kemi sjellë këtu përveç pjesës të frutave dhe të perimeve. Domethënë ajo është pjesa kryesore, është pjesa e parë, janë ushqime të cilat kryesisht janë ushqime me ngjyrë të gjelbër, të theksuar, mund të jetë brokoli, mund të jetë spinaqi. Është rekomanduar të respektohet stina e çdo ushqimi. Kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar. Si tek frutat, ashtu edhe perimet. Për shembull, kur tihet sezoni i qershive, atëherë të konsumohen qershit. Kur tihet sezoni i luleshtrydheve, të konsumohen luleshtrydhet. Por asnjëherë fruta dhe perime të cilat nuk janë të sezonit, po. Në anën tjetër, po. Në anën tjetër pastaj kemi unë do të filloja nga ushqimet që janë të pasura me yndyrna, sepse kjo është gjëja e parë. Madje mund të them Niki që në disa dëshmi që unë kam arritur që të shoh edhe në internet, por edhe në libra gjithashtu, përshkruhet që individet të cilët vuajnë nga kjo sëmundje, por ndryshojnë dietën ushqimore dhe pasurojnë me acide yndyrore të shëndetshme, flas gjithmonë, siç mund të vinë nga theobroma kakao apo nga kakao, nga qumshti i kokosit gjithashtu, që është një super alternativ e pasur me yndyrna të shëndetshme, madje unë këtë ja jap edhe gocës vogël, nuk jap qumësht të lopës, nuk i kam dhënë, edhe nuk e ka pranuar në fakt, por qumësht kokosi, edhe vajnë e kokosit gjithashtu. Pra këto janë, po themi, mos harojmë edhe vajnë e peshkut, ka edhe suplemente, domethënë të ndryshme që kanë yndyrna të shëndetshme brenda. Dhe të gjitha këto yndyrna ndihmojnë ose furnizojnë trurin me komplet atë, me ato lipidet që ka nevojë për të funksionuar siç duhet. Dhe po thosha që në një ndër dëshmitë që lexova, thuhej që vetëm me
ndryshimin e dietës ushqimore duke ngrënë më shumë perime me ngjyrë të gjelbër dhe duke konsumuar 2 lugë gjelle në ditë vaj të kokosit dhe 1 mg vaj të peshku, do më thënë diku 1 gram vaj peshku në ditë, e ka përmirësuar, le themi, situatën e ti diku me 30%. Dhe kjo faktikisht nuk është një përqindje e vogël, aq më tepër e din shumë mirë ata individë të cilët kanë në familjet e tyre një pacient, një person që vuan nga kjo smundje sa e vështirë është. Kështu që të parat janë ushqimet e pasura me yndyrna të shëndetshme. Pastaj në anën tjetër kemi, këtu kemi do të fillojmë me boronicën, okay, sa është kjo linja ndoshta që është e re dhe ne nuk e kemi prezantuar ndonjëherë. Kjo është janë lloje të ndryshme të shafranit, është në formën e çajit, por që kjo mund të hidhet edhe në supë, edhe në përgjell. Herën e kaluar kemi folur për shafranin në kuq grek. Shafrani është ashtu siç e kemi përmendur edhe më herët, është super i pasur me antioksidantë dhe një ndër shkaqet e manifestimit të kësaj sëmundjeje është ekspozimi i trupit kundrejt toksinave të ndryshme. Dhe për këtë arsye unë kam dashur që në këtë tryezën tonë neve të përfshijmë edhe shafranin, duke qenë se luan rolin e një fshese, le të themi, që i merr dhe i nxjerr jashtë toksinat. Mund të konsumohet në formën e çajit, mund të hidhet në për supë, në gjell e tjera me radhë. Edhe këtu ka kombinime të ndryshme, domethënë të shafranit me elemente të tjera, se janë edhe greqisht edhe. Okej. Jo, janë të gjitha me etiketën. Janë me etiketën shqipe, në shqip për përbërësit dhe mënyrën e përdorimit të çajit. Janë shumë të detajuara faktikisht dhe me ginger, me janë kombinime me rozmarin, me turmeric, po. Varet sipas shijeve. Megjithatë, unë mua më pëlqen më shumë ky kombinimi që është totalisht i pastër. I pastër, po. Sepse unë këtë e përdor vetë, gjithmonë bëj pushim 3 muaj pasi e përdor, po duke qenë se unë kam qejf që ti marr ato substancat që janë ashtu native, vjetësie. Vjetësie përdor në kos, në qoftë edhe në çaj me ujë, në supë ose mund ta bëjmë edhe çaj. Këtu kemi pastaj ginsengun, kemi folur edhe së bashku për ginsengun. Arsyeja pse rekomandohet ginsengu është pasurimi ose ai densiteti nutritiv me vitamina dhe me minerale. Do më thënë, kjo është një arsye pëse unë kam dashur që të përfshim këtë bim adaptogene, e cila është një kategori e bimve që bënd të mundur, le themi, ndimon trupin që të ruaj atë balanca naturale ose fiziologike trupit ton, pa varsisht ekspozimit kundrejt toksinave të ndryshme që ne marim qoft në përmjet ushqimeve, apo qoft nga ekspozimi me mjedisin e jashtëm. Pastaj tek ushqimet cilat do të jenë si bazë kryesore e vaktit të këtyre personave. Dritrat kryesisht edhe fibrat e pasura. Është shumë e rëndësishme që këta individ të kenë fibra, domethënë në organizmin e tyre, mund të marrin në forma të ndryshme, qoftë edhe në konsumimin e të fasuleve për shembull, që është një ushqim tradicional i Joni, kemi lloje të ndryshme të thjerrtave. Një arsye niki pse unë rekomandoj që të përfshihen thjerrzat e kuqe dhe thjerrzat kafe, është sepse këta individ të cilët kanë këtë problematik, duhet të eliminojnë mishin, të paktën sipas autorit, i cili se ka shumë autorë me që unë referohem gjithmonë, Dr. Michael Greger. Dhe në literaturat e ti thuhet që tek individet të cilët vuajnë nga Alzheimer duhet të heqin dorë nga konsumimi i produkteve me ndyrë shtazore. Duke përfshirë këtu edhe qumshtin, djathin. Pra mund të thotë qumshi me qumshin e kokosit, qumshi me bajame. Kokosi faktikisht është më i pranueshëm për shkak se përmban probiotik ose bakteri të mira që furnizojnë aparatin e tretjes dhe ruajnë atë florën intestinale, por që mos u shqetësojnë që nuk do marrin kalcium mjaftueshëm, sepse qumshi kokosit është shumë i pasur me kalcium, por edhe fare të susamit gjithashtu. Pra mos të trambemi që apo bon nuk po marrim qumshin e lopës dhe çfarë do bëjmë me kalciumin, edhe spinaqi ka kalcium gjithashtu. Ose mund ta gjejmë në produkte të tjera, siç e the spinaqi apo lloje të ndryshme të farave. Faret e kërpit janë një ndër ushqimet më të pasura në botë me proteina, rekomandohet gjithashtu dhe për ata që merren me sport, ka një shije paksa të hidhur, po ata që e provojnë, domethënë në fillim, gjithmonë e marrin për faktin sepse ndihet ajo energjia edhe vitaliteti që t'japim faret e kërpit, por nuk është vetëm kjo arsyeja pse unë kam dashur ta përfshij në këtë në tryezën tonë ushqimore, e kam përfshirë sepse ka acide yndyrore të shëndetshme. Me origjinë nga toka. Do me thonë, parimisht, individet që kanë një problem të tillë, duhet të largojnë mishin, duhet të largojnë produktet e qumshtit, kosti tolerohet sepse thash ka ato probiotikët, duhet sigurisht të heqin dorë nga ëmbëlsirat e gatshme, nga këto
sheqernat, çokoladat që kanë të shtuar, po, sheqer, duhet të eliminohen, të fokusohen tek një dietë ushqimore që është shumë e pasur me vitamina dhe minerale, por që kanë ngjyrë të theksuar, jeshile siç është brokoli, siç është spinaqi, rukola, sallata jeshile. Mund të themi që mund të bëjnë një dietë vegane këta persona? Pak a shumë duhet të bëjnë një dietë vegane, po. Ose të paktën për një muaj, sepse jo të gjithë përshtaten njësoj, se po flasim për një dietë të përgjithshme, se nuk mund të themi që të gjithë persona duhet të ndjekin parimisht të njëjtën dietë, por në përgjithësi, tek këta individ rekomandohet eliminimi i mishit, eliminimi i qumshit dhe të shtohen pastaj ushqimet që kanë më shumë yndyrë me origjinë bimore. Është shumë e rëndësishme. Kakaon që përmendë dhe që e kemi nga një firmë shumë e njohur. Po, ka zinkun që është një element shumë ndihmues. Mund ta përdorin si pije, mund ta përdorin edhe në kakao e ngrohtë. Domethënë siç përgatisim një kakao të thjeshtë në shtëpi, edhe kjo është 100%. Unë gjithmonë jam kombinuar me qumshin e kokosit 100%. Patjetër, mund të bëjnë kombinim edhe me fara, mund të shtojnë edhe lloje ndryshme të farave në të, mund të bëjnë edhe smoothie me të. Gjithashtu mund të shtojnë edhe boronicat, sepse edhe boronicat janë shumë të pasura me antioksidantë. Po, për këtë arsye kanë përfshirë edhe boronicën. Po, besoj i përmendëm të gjitha dhe farat kia, të cilat janë futen tek super foods. Gjithmonë farat kia edhe farat e linit, se unë nuk i ndaj nga njëra tjetra. I kemi këtu bashkë janë, bashkë me farat e linit, të dyja. Farat e linit duhet lihen mundësisht një ditë përpara në një gotë me ujë edhe për të larguar antinutrientët, por edhe për të bërë më lehtësisht e absorbueshme nga vilet e zorrës së hollë. Kurse farat kia do të mjafton të qoftë edhe 30 minuta për para përdorimit, ato bymehen, fryen, të konsumojnë shumë ujë, është shumë rëndësishme, sidomos kur konsumojnë farat kia, të pa fryrë, të pa lëna, do me thonë fillimisht në ujë, e kemi sjaruar edhe së bashku këtë, sidomos për fëmijet. Sidomos për farat e kia, s'kemi thënë që nëse nuk i lëmë të rrisin volumin e tyre, do të na dehidratojnë trupin, do marrin ujin tonë, sepse do të realizojnë atë procesin e tyre të fryrjes. Apo është e vërtet. Që këtë gjë e bëjmë jashtë organizmit dhe më pas i konsumojmë te ujit e kosit e smoothie, apo jo. Gjithashtu edhe shtimi i acideve yndyrore në formën e vajit të peshkut është shumë i rëndësishëm. Domethënë përveç këtu dalim tek ajo që nuk kemi 100% vegana, por që vaji peshkut është shumë i rekomanduar sepse furnizon të gjitha qelizat tona me acide yndyrore. Mos harojmë Niki që truri jon, edhe pse përbën vetëm 2% të peshës trupore tonën, shpenzon 50% të oksigjenit që ne marrim, domethënë. Kështu që për këtë arsye është e rëndësishme që ta mirëmbajmë trurin në mënyrë që edhe ai të kujdeset për neve. E të mendojmë pozitivisht për ta përbërë. Është shumë e rëndësishme ajo. Mirë, këto ishin ushqimet, ndoshta edhe ka dhe të tjera, apo jo që ne nuk i kemi këtu, por që këto janë baza. Por rozmarina? Po, këto janë baza. Mund të përdoret në formën e çajit ose mund të bëjnë edhe avull, ose ndryshe e njihet me emrin aromaterapi. Mund të marrim për shembull një tenxhere me ujë të ngrohtë, një lugë të gjellës me rozmarin, të zihet pak edhe të afrohet një peshqir dhe të bëhet aromaterapi. Madje mendohet që me përdorimin e rozmarinës si çaj, por edhe si aromaterapi, përmirësohet kujtesa me 70%. Dhe kjo është e vërtetuar shkencërisht. Jo të gjithë ata që vuajnë nga zhemi, por për edhe për ata që harojnë, të gjithë harojmë, apo jo, se the jo telefoni një Chelsea-t, kështu që mund ta risjellim. Kemi pak a shumë gjithë shenja, kështu që të ushqemi mirë dhe të parandalojmë sëmundje. Mund të jenë arsye të ndryshme, por që gjithsesi mirë është të parandalojmë të kemi sa më shumë informacion, jo vetëm rreth sëmundjeve, por edhe rreth produkteve që ne kemi në treg, aq më tepër kur këto janë nga më të mirat ose të certifikuar dhe kanë këtë gjethen e bukur bio të certifikuara. Edhe diçka Niki ka marruar të përmend tek vaji kokosit, një tjetër arsye pse duhet përdorur vaji kokosit është që gjatë konsumit të tij, truri prodhon trupat ketonik, të cilët shërbejnë si burim energjie në vend të glukozës, në vend të sheqerit, sepse një shkak i manifestimit të kësaj sëmundje, duke qenë se disa autorë quajnë si diabeti tipi të 3, është pikërisht paaftësia e trupit ton për të përdorur glukozën siç duhet. Dhe pikërisht për këtë arsye, interesante në këtë formë. Po, pikërisht për këtë arsye, nëse do të specifikoja, nëse do të ndaja, domethënë ushqimet që janë must, nëse nuk do të merren të gjitha, të paktën dua që të bëj një ndarje të atyre që duhet të merren patjetër. Që janë të domosdoshme me patjetër. Po, është vaji peshkut, është vaji i kokosit, qumshti i kokosit, kakao, edhe këto, farat kia edhe farat e linit. Do me thënë, këto janë pjesë mas, do kisha thënë, ose me që duhet të merë pa tjetër. Që mund të
Nëse jo të tjera, të paktën këto janë ushqimet dhe superushqimet që duhet merren gjithsesi. Duhet janë pjesë e raftit ushqimor të atyre individve që kanë këtë problematikë shëndetësore. Në mënyrë të përditshme. Të falenderoj. Të falenderoj Diola për të gjitha këshillat që dham sot. Faleminderit dhe juve për vëmendjen. Do të shihemi javën e ardhshme me Diolën, ndërsa me Vilën ton ditën e nesërme.